së posaçme e kështu me radhë. Ku mbaron kjo? Kjo është një aferë e cila... Jemi afër mbarimit? Si, jemi shumë larg mbarimit. Kjo është një aferë e cila prodhon erë, ku dërbon erë të ndotur nga cili do kënë vështrim që ta shikosh. Dhe arsye është e thjeshtë, arsye është sepse nuk janë zbatuar ligjet, sepse u injoruan strategji, plane veprimi, të gjitha me radhë, vetëm e vetëm e qëllimin e hajde të vjedhim ca para, me ca çunat shkathët. Ai që vërtet është kjo, sa që edhe nën kontraktorët e nën kontraktorëve të kontraktorëve, nga që e dinin që kjo është direkte Edi Rama, nuk kanë përfillur asnjë rregull, asnjë gjë. Kjo që ka nxjerr kohët e fundit Partia e Lirisë për sa i përket persona të vdekur që kinse kanë firmosur apo kanaçe mbledhës të cilët janë bërë janë zgjuar një ditë pronar kompanish milionere, janë nën kontraktorët e nën kontraktorëve në fakt. Pra bëhet hap dhe tek niveli atyre, këto e dini që ka një mbrojtje kaq të madhe politike sa nuk duam t'ia dim fare. Ne mund të bëjmë të vdekurin, të firmosë çdo gjë, mund të bëjmë çdo duam. Pra, kjo është një aferë nga cili do kënd vështrim që ta shikosh, nuk ka mbarim. Tani duhet pasur parasysh diçka. Për fat keq Spaku po punon me shumë kujdes. Le të themi po qiron orizin me doreza boksi. Nuk guxon të hyjë më tell. Çfarë po merret? Po merret me zotin Koka, i cili është një aferë rreth 4 milion euro. Ndërkohë që afera e inceneratorëve 430 milion euro. Pra, në thelb, afera e zotit Koka është më pak se 1% e gjithë aferës totale, po nëse 9% që kush po jeton. Kemi aferën e ku është përfshirë ky Alqi Bllako dhe të tjerë. Po jetojnë për një dëm i cili është më pak se 300.000 euro. Përsa i përket zërit katastral që duhet kishin shpronësuar për tokë arë, po kanë shpronësuar për tokë trua. Është aferë, po është 300, më pak se 300.000. Në totalin e 430 milionve, është më pak se 0.1%. Po 99.9% që kush do jetoj? Pra, nuk guxojnë të jetojnë, nuk guxojnë të mbledhin çështjet. Afera e senatorëve është një aferë... Kjo është pyetja, pse nuk mblidhen çështjet? Sepse që po ecin nga dalë, okej, ata shohin aty ku nuk ku përputhet dokumenti, hetoj, nuk mund ta shohin, nuk e kanë këtë lehtësinë që kanë të tjerat që të denoncojnë të gjithën. Atëherë, ka diçka. Po pse nuk mblidhen të gjitha? Ajo është thuajse pyetje retorike. Se nuk guxojnë, në rast se do mblidhen, më herë shikohet që Koka është një, Koka nuk është Koka. Koka është Edi Rama, Engjëlla Gaçi, Arben Ametaj. Po të kemi parasysh tek rasti i parë, po të shohim, të tre senatorët janë të tre personazhe, të njëjtët personazh. Po, pra. Të njëjtët personazh vendimmarrës dhe të njëjtët sekser. Pra, në rast se këto do ja kishin hedhur vendimmarrësve tek i pari, po do kishin vënë të tjerë. Pra qartazi është në sinkronizim i plot. Pra, qoftë vendimmarrësit janë të njëjtët, qoftë sekserët janë të njëjtët, qoftë afera është e njëjta. Po të kemi parasysh tek e para e Elbasanit, ne kemi letër me shkrim nga Agjencia Prokurimi Publike, i thotë, jo, nuk e njeh ligji këtë, nuk mund ta bësh. Kush përveç Edi Ramës dhe Engjëlla Gaçi do kishte këllqe që të bënte një gjë të cilën nuk e parashikon ligji? Kush? E bënte dot Alqi Bllako apo Lefter Koka? Jo. Tjetër, ne kemi kinse janë bërë 10 procedura brenda një nate. 10 procedura, ky zoti Koka të ishte ministër për 100 vjet, nuk i bënte dot pa i marrë të paktën një 2-3 muaj. Kushdo që të ishte, sepse ishin ministri të ndryshme, agjenci të varura në ministri, krejtë të ndryshme, që duhet të jepnin opinione. Okay. Tjetra, a e dini juve, nuk kemi marrë akoma, po kemi në vijim shumë të tjera. Është kontrata, është shumë interesante. Spaku mjafton të rasi atë që ishte drejtor i drejtorisë juridike në kryeministri, dhe i thotë, ke një kontratë zotëri e cila bie ndesh me ligjin. Atëherë, në rast se bie ndesh me ligjin dhe ti e ke miratuar si të tillë, ti mban përgjegjësi penale. Dhe ta ofrojt bëhet bashkëpunëtori i drejtësisë. Dhe të regon ai se si drejtoria juridike nuk u lejua fare të shikonte draftin e kontratës e sjellë gatshme nga Klodian Zotov, Mirel Mërtiri, Stela Gugallia, si sekser të Ramës, Agaçit edhe të Ahmetajt. Kjo kontratë